Shqiptari i cili akuzohet nga autoritetet greke për racizëm pas mbyllin në një kamion 25 emigrantë të paliqëshëm dhe i fajsojë ata për zjarit masive në Aleksandropolis, ka dhënë variantin e ti për mediat greke. Astritota ka shëruar se ka ndurhyur pasi ka identifikuar disa persona vetëm 200 metra lartë biznesit të ti që potenton një të vinin flakën një objekti. Vendi ku kam qënë është 200 metra nga biznesi im, në zonë u gjetën disa strukturat të improvizuar andezëse, Dalova një grupë rejtë 13 personash të cilët ndodheshin rreth një objekti dhe tentuan t'i vën flakën duke mbajtur një të lumbace që mbante erë benzin dhe me vete kishin siel një thikë. Më njerë kam thirur dy bashkë qytetarë të mi që ndodheshin në vendjarje. U përpoqëm të mos i lejonim të iknim dhe në sulmuan. Videoja e cila më pasu bë virale dhe qojnë arestimin e tia i se si ishte bërndër sa priste të vinte policia. Nuk me interesonte nëse ishin emigrant, nëse vinin nga Shqipëria, Siria, Greqia apo Australia. Unë nuk jam as fashist, as racist. Ne i penguam ata të kryonin një burim aktiv zjarri brënda strukturës urbane. U përpoqëm të mos i lejonin të iknin dhe në sulmuan. Me njërë thira policin dhe pas 10 minutash në vendjarje më bëriti një patrullë policie dhe i mori. Video e është realizuar të eksaprisnim të vinte policia. Veç zjarëvënje së shëllimshme si pasojë ndo një veprimtarie kriminale të organizuar, gjukata e lartë në Greqi ka kërkuar të etojt edhe në një tjetër drejtim, atë të dhunës dhe racizmit ndaj e migrantve.